Kastraveca, Kastraveca, Kungla, Kondoma, Kondoma. Hangra mutin, mutin, hangra mutin, ha mut sa dush. Kukla me ajër me çmime të volitshme, kukla me ajër. Kukla si fryhen vetëm për disponimin tuaj. Lam. U lam djali babs. Ishalla nuk o kush më ka me maj. Ku ku më pas ka gjetë? Lam djali jam me sik se u bon prroll. Mo ashtu, mos e s'bën. Ja ka do më matrus. Se synet duhet mu bon. Kërkush më nuk u ka bo e. Krejt fëmija më hollë si më bo. Po unë nuk bo una. Që ore s'ki pa u bo. Më kanë kallëzu fëmija mahallës. Vjen xherrahi, me sakic, me cung, ta kap pecin, ta qet në cung. Po çfarë sakice, një brisk të vogël. Qyre lam, unë e du shumë ty vallahi. S'um han mu hiq. Tan tan ku të kërset mos veshi. Hajde lam të shkojmë, se krejt mahalla janë tu të prit. Nëna ta ka përgatit krevetin, ti ka qit dy fije hudhër aty përmi. Hajde. Peci duhet mu shkurtu, se ajo pjesë o tepric, edhe është flliqti, o lamo. A po kujton se e kom shkurtu për sy të zi unë tamina? Po s'kom pos qare, o lam, se baba kam gjit kuajve më ka hi, ma ka bon bythën vlerë ma ka bon. Vreda vreda ma ka bon për qata o lamo. E ty, tu të lut, tu të lut, zot, hajde lam, prej e lam, prej e lam, kurgjo. Çfarë rezultati kam une? Për këtë bamirësinë teme? Refuzimin. Mo bre lam se s'bon kështu, mo bre lam, mo bre lam me se qit veten pozitë keqe. Peci duhet mu shkurtu. Xherrahi pe pret. E me sik djali jam se bezërit e mahallën.